Student nga drejtime të ndryshme të kolegjit AB u mblodhën në një sallë të vetme. Interesimi i tyre është i përbashkët për ta dëgjuar ligjëratën e një mysafiri të veçantë që bart post të lartë shtetror. Para tyre flet Talat Xhaferi, kryeministër i Maqedonisë së Veriut. Ky e cilëson Kosovën si shtet vllazëror, derisa thot se me qeverinë që drejton është avokat i fortë i saj në arenën ndërkombëtare. Aderimin e Republikës Kosovës për antarësimin në Unionin Evropian, në mënyrë të qartë të prerë që ndrojnë pas kërkesës dhe tendencës së antarësimit të Republikës Kosovës në NATO. Xhaferi dhe homologu i tij në Prishtinë Albin Kurti nuk janë parë të kenë raporte të ngrohta politike. Madje Kosovari ka takuar në zyrën e tij subjektet opozitare shqiptare që garojnë për zgjedhjet në Maqedoninë të Veriut. Këto veprime i komenton vet Xhaferi kur pyetet gjatë ligjëratës. Faktin që jemi qytetarë i Bibatës të funksionën e përkatëse dhe nuk mund të sjellemi si qytetarë. Më përvejtë nuk më ndikon asë më ndaj e rritë personale dhe veprime të omër nuk gjithë tjenë refleksion në veçanti i përishë së raporteve në shtetërore dhe populore në së më të Megjithatë, sipas tij, marrëdhëniet mes dy qeverive nuk ndikohen, derisa tregon se deri tash janë nënshkruar 11 marrëveshje të përbashkëta. Përveç temave aktuale, Xhaferi përkujton edhe një kohë të vështirë për shqiptarët e Kosovës që gjetën strehë në Maqedoninë e Veriut. Çdo moment që gjithë ne e kemi përjetuar vllacën Stekovecin, bile në të shumtët e kampeve që e lajnë me smatë në lejve mas të kovecit nga edhe vi unë personalisht. Përveç ligjëratës dhe diskutimeve me student, Xhaferi duhet ketë kujtime dhe këtë dhurat nga vizita në kolegjin AAB.